Serbia është në pozicion më të favorizuar sipas asaj çfarë thotë Shala, po më mendoni ndryshe. Unë mendoj që Serbia është momentalisht në pozicion më të favorizuar. Ajo që do të ndodhë, mendoj, të shtunën është që do të ketë dakordim, se kjo është paralajmëruar për në shkrimin, do të ketë dakordim për palët për implementimin. Për implementim. Jo presni që të ketë dakord. Do të ke, jo, nuk është që presin, po kjo është gati gjysmë publike. Unë nuk mendoj që do të nënshkruhet implementimi jo, më herë, por do të nënshkruar është thënë që është vështirë se tjetër. Do të kaloj një kod, sepse nënshkrimi do të jetë selem, po ajo çka është më rëndësishme është se çka po ndodh për Kosovën. Dhe më rëndësishme është theksuar që këto 5 shtetet për të cilat është thënë më herët që do ta njohin Republikën e Kosovës, pra nuk do të ketë njohje, nuk do të ketë shkurtim të rrugës për hyrje në NATO. Ajo që është përmendur partneriteti për poq, kjo ka qenë një farë, një fjallë që zbulu një mundësi e cila ka pas përsionim shtetet e lindjes mas luftës ftoft të Afrika NATO, ja, po? Edhe Serbia në partneritetin për poq që ka nënshkru me NATO në qyshën vitin 2006, pra nuk është që për i bot Kosovës dhe një favor me partneritetin për poq, sepse është një deklarat e cila nuk është se si e në bëni dobit Kosovës. Me rëndësi është me theksu që Bashkimi Evropian nuk i kërkon njohje Republikës e Kosovës, në farë Sërbis, mos njohja po normalizohet edhe po formalizohet, pra në këtë kuptim Sërbia del fitimtare. Sërbia nga këtë takim pra e normalizan mos njohjen dhe nga Bashkimi Evropian pra nuk kërkon që Sërbia ta njohë Kosovën me këtë marrëveshje. Kurti po del me gjitha këto qëndrime, me gjitha këto humbje që po i bën Kosova me këtë rast, po kalon edhe për te i planit atisarit. Kështu që në këtë kuptim, Kosova nuk është që ka ndonjë favor nga kjo marrëveshje, dhe mendoj që nga kjo marrëveshje ne mund të kemi një, kështu një takim sëlem me kryeministrin. Pa ju vë thoni, marveshja është qështje e kryer, Kosova rrëm. Marveshja është qështje e kryer, e deklaraj vetë. Se këtu ka mendime që mund mos ketë fare marveshja. E deklaraj që është qështje e kryer. Po, ju nuk e ka deklaruar, se është qështje e kryer. E ka deklaruar që jemi dakorduar për planin. Po, se janë dakorduar, po ata se kanë formalizuar një gjithë tjilë. Jemi dakorduar për asociacionin. Plani i zbatimit do të jetë prezent shtunën të avullin, këta do të dakortohen, nuk do të ketë në shkrim shtunën, po do të dakortohen kur do të në shkrujnë, dhe kjo do të jetë një në shkrim sëlem. Po e rësishmi është kjo që ne po humbim... Ju presi është qështje e kryer, kjo është garanci. Ju thoni është qështje e kryer, por nuk shkon favor të Kosovës. Nga ana tjetër edhe në Serbi, nuk është prezidenti Vučić është faqën shumë optimist. Nëse i referohem deklaratës, do të përpiqem të punoj për të parë se çfarë është. Jo çfarë do të